Festës më të bukur së shqiptarëve, 100 vjetori pavarësisë. Prandaj të gjithë jemi zbukuruar. Është zbukuruar Portokallia, Tirana, Shqipëria, ja dhe Po, ne kemi vënë këto flamurë të bukur. Ua, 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 e të mërshme, ua. Ua, Donika! Po, moj Donika! Po ti, moj Donika! Prohem, po të shkua Na mori mami. Dhe po tallemi, ua. Ua, Donika! Mua, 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 mua. Ma hëngre shpirtin, donat kam thënë Dona, që herë, dona, më fal, e dona, të dona. mërshme, ma vri me bëngeli të rjetën, a. Pse? Po gjithë Shqipëria ndrit nga flamurët është skuqu, kurse ju të dy u këputët, ë, u këputët me këto gjilpërat me Ua. kokë. Si gjilpëra pa kokë, Jo, mi? jo, nuk duroj. Prit, prit ta shoh edhe një herë. Po mirë, moj, mirë ky që është ma vri me boj, po ti mje Neda. Po pse, mi Po të dona? lutem, një herë festohet 100 vjetori pavarësisë. Ku i dihet për 200 vjetor dhe mund të jemi plakur, ë? E, po, pra. Ua, Jo, nuk ku i ka mundësi, dihet? nuk ka mundësi. Ashtu është. Ty do të bëj dona, shko si kam për flokën, mi si shqiponja, po ja. Ua. Ua, Ide si kisha vëre, origjinale ha? fare, ë, sa bukur i ke bërë moj Dona. Ty do të të bëj si marigoja, mos e diskuto, ë? Po, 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 si Po si të marigoja. bëhem unë si marigoja, ë? Ua, të lutem, ë? ku ti gjej Më ato veshje? thuaj një femër që del nga shtëpia për 100 vjetor pa rrobat e marigos me vete, të lutem, ë? Ah. Po apo jo? Po pra. Ua, do rrobat e marigos ti? I dua. I do ti. I dua, mi I dona. do. I dua. I do. Ti e dona ty. Ti e dona, po do t'jam ato kopjative se rezervet i kam për vete, ë? Na mere këtë motra vishe një herë këtë jelekun. Ta vesh direkte? Po, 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 do Ua, bësh sa si bukur. dritë e Shiko, shiko. bukur. ë? Ua, të lutem, prit, prit, kjo s'është asgjë. Po të lutem këto gërsetat mi. Ua. Ah. Ua, Ah, marigoja. Prit, prit, Prit fare, ë? Ua, po bukën, mi bukën e Ismailit. Po, bukën, bukën. Ua, mi. Ua, marigoja, marigoja. Na e klipsoj, ë, na e klipsoj fare. O, Dona! Më A, nani moj si Dona, të duket, faleminderit, ë? Po mua, do më vesh dhe mua kështu? Më raftën pika, do gërseta. Jo, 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 jo. Ah. Jo, jo, mua të më veshësh si plaku i urtë dhe i mençur Ismail Qemali, kështu dua unë. Lali, sa për plak mendoj se jemi në rregull, ë? Oh? Po, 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 po. Kurse për të mençur nuk besoj se bëhet fjalë. O, Jo, Dona, jo, jo. se më duket se u njohëm shumë bashkë, ë? Ma vri me bonja, po sa ka bëra dhe Ah, di sa e ka, pra, si e pra, bashkë. ke ndonjë veshje për E mua? do ti, E dua. E do. E dua. E do, po ta jep dona Po, ma një jep, pra, ma sekond. jep, ha. Ja një Po i ka sekond. Dona të tëra i ka. Ja, si mos t'i kem, një herë festohet. Mm, ju lutem, a? Qa janë Me paketën Amazon Universal të 100 vjetor flisni 100% më shumë me të gjithë. Një Shiko, për ty, po, një për faleminderit. Enetën, një për mua, ju lutem, a, ju lutem. Faleminderit shumë, edhe me që jemi këtu është rasti të përshëndesim atë që na mbështet çdo javë, Amazon. Faleminderit AMC! Ja, e morëm të nga një katë. Ah. Tani e morëm të ne, po, mua si do më vetë, do më veshësh apo Ja, jo? një sekond se ka, do të vesh Ismaili ti? Po, pra, si Ja, Ismaili do direkt, unë. Ua, sa tani, bukur. direkt. Ha, prit. Ua, ua, merre edhe këtë, se ku i dihe. Ylli bukur, ë? Po, kjo? prit, si mund të shkëlqesh pak këtë, të lutem. Oh! Aman, moj Dona, se vdiqe për këtë camën, aman. Se, kështu ishe vesh Ismaili, ë? Po, po, ja. Jo, Fik, mua më pëlqejnë fik shumë këto, Ismaili po. kohëve moderne. ë. Prit se kam edhe këto elementët e tjerë, ti nuk mund pish mëngjesin pa këtë. Shiko, Merre shiko, pak Dona. këtë, të lutem, ë, të lutem. Eneda, po si mund të gatuash pa këtë, të lutem. E pra, si dhe shumë gjëra Jo. aty, po pra tani. Prap mendoj që nuk kemi mjaftueshëm, Si ë, nuk del mjaftueshëm, ë? njeriu me atë flamur. Jo, jo, nuk del. Minimumi ti duhet kesh këtë. Minimumi duhet kesh këtë. ë. Ua, po A? gjeke, po. Mjafton? Bukur, bukur. Jo, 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 mos e diskuto. Apo këtë, këtë tjetrin, ë? Apo këtë Si tjetrin. thua, ë? Mund ta mbash nga ana Nga ana tjetër. tjetër këtë. Vitet, po. Jo, jo, mos e diskuto, nuk mjafton, duhet ky, duhet për te dritarja e shtëpisë, të gjithë nga një, të Po, gjithë. duhet e ky, duhet. A, a, po apo jo? Po, po, Mar- po, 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 po. Jo, Lali, jo, jo. Gjithsesi, për çdo rast emergjence duhet kemi një flamur rezerv, mos e diskuto. Duhet ta kemi një. Po, duhet një më të madh, ë? Po, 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 po. Jepja po. Anetës, Ose jepja na- Anetës. Na, e bukur, e Na me mbushe me klips, flamur, na mbushe. Klips, e klips, ë? O, Dona. Ua, ua, ç'na bëre moj Ty s'të Dona mungon kështu? gjë, po ja të them unë ty, në 28 nëntor do bie një shi i madh, e diti apo jo? Ua, punë e Po. madhe, punë e madhe për çfarë vret mendjen, ja ku e kemi çadrën, të bjeri shi sa të doj. Mbaj. Salsano është e kot, nuk e kap dot. Jo, Dëgjoj. jo, prit, Në prit. 28 nëntor, edhe Do bjeri shi. Ua, të lutem. Do bjeri shi. Unë e di që ti e ke rrugën të parregulluar. Dona, në 28 nëntor do bëj një diell i papar, do shkëlqej dielli. Ua, më raftë pika, po ja ku e kemi çadrën. Pse i vret mendjen? Ja ku e kemi. Ka dhe çadra dielli? Shko të mundohesh. Kemi dhe kremra, për nxirje, për skuqje, si e do. Shiko, shiko, jo, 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 jo. Kemi edhe syzet e diellit, mund t'i mbash Lali, meqë do dali dielli i madh, a? O Dona! Në datën 28 do ketë zhurmë të madhe sepse do flasi Sali Berisha, Josefina Topalli, Ilir Meta, Edi Rama, do jetë vetëm do flasi Pse e vret mendjen, pse e vret, marrim këto, i bëjmë tapa për veshët dhe ja, u mbyll, u mbyll çështja, të lutem, a, të lutem. Të thash nuk e kap dot, po shoqja ime jo, mos e diskuto fare. Dëgjo, në datën 28 nëntor do ketë fishekzjarre, do do verbohemi nga sytë, Po le të verbohen, kush të dojë le të verbohet, unë ja ku i kam syzet e saldatorit, të lutem. Ua, ç'është ky muhabet? Moj, Donika, Donika. Dona, se ma hëngre shpirtin ma vri me bojë, tërë jetën. Të të thërras shqiponja më mirë. Dona! Kur do të gjej njëherë bosh unë ty? Ua, Që të ma japësh. Do, do, O Salsano, shoqja ime ajo Salsano. Lëre, Eneda, lëre. E do ti? E dua. E do. E dua. E do. E dua. Dëgjo, Lali, e ke parasysh gushtin? Po. Kur të bjerë borë në gusht, atëherë edhe mund të ndodhë. Oh. Gëzuar 100 vjetorin të gjithëve!